conscious nationalists, internationalism, proletar, comunist, and step up. Severia divisa e capitalismus. Retana, fati, mungesa e consequenza su mia fnezre. Bărece te triunfoi ersira comunista în pic patriotismi. E chestia te poștă mire. O lumea scândă nu putea hoci. A eu la doua în ateo, părtăținem să mă nicoi de scapă, trajdoar luftă în dar. Shumë darë, por libri jetës e ti unë gë, atër ku erën e duhet të ishte i hapur. U duhet të ndryqon dhe mëndjet e zemrat e atyre që në vënd të lukës Florin ishin përpyrën nga halka ekër e diktaturës komuniste. A i dikë si që vëtori atër me zëmë të vrarë, por dhe shpesë se një ditë do t'in drita e njërisë së vëtet. Që ditë ta më vetë, në takon ne, forcëve të vërtet atërtase demokratike, që duke mështetur në mësimit e historisë nga manetit frashëgjurë të fundit të matë, të nxjerim komunizmin nga skena e historisë, jo vetëm si një keqë montare, po si një turk i kohë. Për të ndërruar jetën dhe vetë për e ti shqitarë, me zërët madhe, juftojmë të mbajnë një minë të teshtë. I parume dhe pjeqëm qofë kujtimi ti dhe i gjithë shqiptare të qëmbrojtë nga qëra gjithë shqiptare. Panë gjithë.